Nu mai mund sigur e erdhi merit kjo. Në mban mund apo? Po, zhvishu. Dhe ti do të ti regloj me që jam sot me këtë mudin? Mendoj se duhet në lagur. Po. Që s'është së i lajt tani? I lajnë tu, t'i lajnë vetëm kokën. No, no. Jam lovë me. Qeni këshu sot më dha, nese duhet që këqeni aty. Po, ku? Unë ja prejme e Riolis, që vëzje kam prejme. Ajë të ti bëj super. Ja kam shkurtu me e Riolis më dha. Te ke bëm formë ujës? Pa, shu si që kishtë? Si që kishtë? Shumë bukur. Edhe Arta. Po, dhe ti do prejtë shfrok të gazi? Jo, sonde, jo. Nesë. Jo, se duhet me dit, Arta. Duhet me dit që te eci mirë, po ona është e mbarë. Se ti nga që do eci mix station-at, kur ti prejtë zonë shi sa shpejt do të rriten. O, mashallah, okej. Për i avë do abidesh sa do të qkajmë qovët. Me honë. Po, po do t'ja bëj shumë burë, Artës. Ma mirë më rrinë, flëk të shkurtë. Po, më mirë, se e, jep qafë, kurse kështu, të tip që nga që s'kesh... Po që jo me shkurtë. Ha, bravo. Pujtë që jo me shkurtë, s'ko i... Ja, pa, s'ko jo me shkurtë, do gazi. Jeri li botës qa. Une e kom thonë, edhe kur fulli kështu që i qas fatët, se në fatë o menoj njerëzë që jetë 2 metra, për shumë, e kom thonë, jam një e 63, edhe kom qefë në hongë shumë, kështu që tonë e dini që jam e voçkel. Bravo, bravo. E porosita unë ato, dvi dhe vaj dhe e o. E disi ti e që më këshu, pst, pst, pst. A, okej, super. Edhe mu më heken kolaj. Po s'ka në mërë, se ato, jo, po nuk do t'i ndjesh fare ti. Okej. Dhe më shohë shumë do abitesh. Se unë kap flokët me pincet dhe i treq leta ato, fap dhe ikin. Okej. Dhe pas taj do t'i këndodoj të t'asjel bugur fare prej. Jo t'i shkutoj, vetëm t'i reguloj, t'i sistemoj. Dhe do jetë një ndryshim, a, i linsës, s'kam që bëj. Edhe se u rej, do t'ja presi që. Jo më rësë s'ko lidhje. Edhe se u rej, do t'ja presi. Që jetë i lërë? Ti, e u rej. O, shikoj që këshirë. Nishi. Nishi, nishi, baby. Do dalësh i pari, do me thënë nga shpia. Kjo e ka si një ndurë. E gjerë. Da, ki pakte këtu. Kjo e ka si një ndurë. Po se ka, që nga super nxerë. Arte, ne kam bërë. Nesër, nesër. Se tiri nesër është kjo. Po pra, nesër më gjesë. Po. Arte, ne kam bërë, më bërë. Po, nesër mjesë duhet me kërë. Po, po duhet një mjesë të afus të apërshko. Po së të kapi këshu të kapërshko. Herë, Jona, hajde. Zemi shte ujë. Thank you.